Kush është lordi shqiptar që drejton të perandorin e kokainës në Britani? Shqiptar ndër vite njihen si pjestar të bandave kriminale në Britaninë e Madhe, ku kryesisht mere me drogë dhe prostitucion. Së fundmi, në këtë shtetë është arestuar një shqiptar i cili drejton të një grup me miliona pound kokain të përbër prej 19 antarësh. Bëhet fjalë për 33 vjeçarin Erald Memaj, i cili ishte shndëruar në një lord të drogave të forta në Angli. Zona kryesore ku operonte banda Eraldit ishte Birmingham deri në Oxford, London apo Bristol. Gjykatës ju deshën 9 orë 12 minuta për të dhënë vendimin e dënimit të tij, shkruajnë mediat britanike, ku për Erald Memajn ka dhënë plot 25 vite burg. Sipas mediave, ai ishte kreu i grupit më të madh në zonë, ndërsa shiste kokainë mjaft të pastër dhe te grupet të tjera shpërndarse dhe jo vetëm tek konsumatorët. Fama e tij ishte aq e madhe sa që kriminalët më të mëdhenj në botë merrnin kokainë nga ai. Së bashku me të u dënua dhe miku i tij anglez, i quajtur Michel Palmer, me 4 vite dhe 11 muaj burgim. Gjithsesi, nga banda e tij u dënuan 17 persona me një dënim total prej 150 vitesh burg.